Surja Eshuara. Mekase 227 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Ta, Sin, Mim. Këto janë vargjet e librit të qartë. A mos valti o Muhammed, do ta shkatërosh veten, nga që ata banorët e Mekës nuk duan të besojnë? Sikur të donim ne, do të zbritnim nga qielli një shenjë, para se cilës ata do të përulnin kokat. Sa herë që atyre u vjen ndonjë këshillë e re nga i gjithëmëshirshmi, ata ja kthejnë kurrizin. Ata e kanë përgënjeshtruar atë, prandaj do t'u vi ai ndeshkim me të cilin janë tallur. Vallë, a nuk shohin ata tokën prej së cilës kemi bërë të mbijnë sa e sa lloje çifte bimësh fisnike? Sigurisht që këtu ka shenja të njëjësisë së Zotit, por shumica e tyre nuk besojnë. Zoti yt është vërtet i plot fuqishëm dhe mëshirë plot. Kur Allahu e thërriti Musain, shkote populli keqbërës, populli i faraonit. Vallë, a nuk po i friksohen ata Allahut? Ai u përgjigj: O Zoti im, unë kam frikë se do të më quajnë gënjeshtar, e zemra do të më ngushtohet, kurse gjuha mund të më lidhet, andaj dërgoje edhe Harunin të më ndihmoj. Unë jam edhe përgjegjës ndaj tyre për një krim, andaj kam frikë se do të më vrasin. Allahu tha: Kurse si, shkoni që të dy me shenjat tona. Me të vërtet, ne jemi me ju dhe dëgjojmë. Shkoni te faraoni dhe i thoni: Ne jemi të dërguarit e Zotit të botëve, që të lejoni bijt e Izraelit të vinë me ne. Faraoni tha: Vallë, a nuk të kemi rritur në gjirin ton si fëmijë? A nuk ke qëndruar midis nesh shumë vjet të jetësate, e pastaj bëre veprën që ti e di, duke qenë mos mirë njohës? Musaj tha: E kam bërë atë kur nuk kam qenë i udhëzuar. Pastaj i ka prej jush kur u friksova prej jush, dhe Zoti im më dhuroj menshuri dhe më bëri një nga të dërguarit. A e quan mirësi atë që më bëre mua, ndërkohë që bijt e Izraelit, popullin tim, i bëre sklever? Faraoni e pyeti: E ç'është Zoti i botëve? Musaj u përgjigj: Është Zoti i qiejve, i tokës dhe i gjithçkaje që gjendet midis tyre, nëse besoni me bindje. Faraoni u tha atyre rreth vetes: Vallë, a nuk po dëgjoni? Ai tha: Zoti juaj dhe Zoti i të parëve tuaj. Faraoni tha: Me të vërtet, i dërguari që ju është sjell është i çmendur. Musaj tha: Zoti i lindjes dhe i perëndimit dhe i gjithçkaje që gjendet midis tyre, nëse kuptoni. Faraoni tha: Nëse ti merr për Zot tjetër kënd përveç meje, me siguri do të të fus në burg. Musaj u përgjigj: Vall, edhe pasi të të kem sjell mrekulli të qartë? Faraoni tha: Tregoje pra, nëse thua të vërtetën. Musaj lëshoi shkopin e vet, e ai u shndrua në gjarë për të vërtetë. Pastaj nxorri dorën e vet dhe ajo menjëherë u duke bardh para shikuesve. Faraoni i tha parisë së tij që e kishte përreth: Ky qen ka magjistar vërtet i dijshëm. Me magjitë veta ai dëshiron t'ju dëboj nga toka juaj. Prandaj, ç'më këshilloni ju? Ata u përgjigjen: Lëre këtë dhe vëllan e tij për pak kohë,
dhe qo lajmëtar në për qytete, që të ti sjellin ty të gjithë magjistarët e dijshëm. Magjistarët u mblodhën në ditën e caktuar, e popullit i u tha: a jeni mbledhur të gjithë që të shkojmë pas magjistarëve nëse ata do të jenë fitues? Kur erdhën magjistarët, i than faraonit: vërtet do të shpërblehemi nëse dalin fitues? Ai u përgjigj: po, madje do të jeni vërtet ndër të afërmit e mi. Musaj u tha atyre: hidheni atë që doni ta hidhni. Ata hodhën litarët dhe shkopinjt e tyre dhe than: për madhërinë e faraonit, me të vërtet, ne do të jemi fitues pa tjetër. Pastaj, Musaj hodhi shkopin e ti që i ka përdiu për një herësh sa imet e tyre të rreme. Atëherë, magjistarët ranë për mbys duke bërë sejdë dhe than: ne besojmë në Zotin e botëve, Zotin e Musait dhe të Harunit. Faraoni tha: i besuat atij, Musait, para se t'ju lejoja unë. Patjetër që ai është i madhi juaj, i cili ju ka mësuar magjit. Ta dini se unë, në të vërtet, do t'ju a këpus duart dhe këmbët tuaja, tërthorazi, dhe do t'ju kryqëzoj të gjithëve. Ata than: s'ka gjë, sigurisht, ne do të kthehemi te Zoti yn. Ne shpresojmë se Zoti yn do t'na i falë gjunahet me që jemi besimtarët e parë. Pastaj, ne i shpallëm Musait: ti, udhëto natën me robrit e mi, por do të jeni të ndjekur. Dhe faraoni dërgoj në për qytete lajmëtar për të thënë: këta janë një grup i vogël që na kanë provokuar, por ne jemi kurdoherë të gatshëm. Kështu, ne i bëm ata të lënë kopshtijet dhe lumejt, thesaret e pallatet e mrekullueshme. Kështu ndodhi, dhe ne ja dham të gjitha këto bijve të Izraelit. Në Agim, ata njerëzit e faraonit ju afruan atyre. Kur dy grupet pan njëri tjetrin, shokët e Musait thirrën: me të vërtet në Zun. A i tha: kurse si, në të vërtet me mua është Zoti im, a i do të ma tregoj rrugën. Dhe ne i shpallë Musait: bjeri me shkopin tënd detit. Me njëherë deti u nda dhe çdo pjesë e tij u bë si mal i madh. Atëherë, ne i afruam aty të tjerët, Musain dhe të gjithë ata që ishin me të, i shpëtuam, kurse të tjerët, i fundosëm. Pa dyshim, në këtë ka shenja treguese, por shumica e njerëzve nuk janë besimtar. Në të vërtet, Zoti yt është i plot fuqishëm dhe mëshirë plot. Tregoj ju atyre historinë e Ibrahimit, kur i tha babait të vet dhe popullit të vet: çfarë adhuroni ju? Ata u përgjigjen: adhurojmë idhujt, e për herë u jemi përkushtuar atyre. Ai pyeti: a ju dëgjojnë ata kur ju luteni? A mund t'ju sjellin dobi apo dëm? U përgjigjen: jo, por i kemi gjetur të parët tanë që vepronin kështu. A i tha: a keni menduar mirë nbi çfarë keni adhuruar, si ju, ashtu edhe të parët tuaj të lashtë? Në të vërtet, ata janë armiqtë e mi, përveç Zotit të botëve, i cili më ka krijuar dhe më udhëzon në rrugë të drejtë, i cili më ushqen dhe më jep të pi, i cili kur sëmurem më shëron, i cili do të bëj që të vdes e pastaj do të më ringjall, dhe i cili shpresoj se do të mi falë gabimet e mia në ditën e gjykimit. O Zoti im,
më dhuro dituri dhe më radhit me të mirët. Bëj që të përmendem për të mirë të breznit e ardhshme, dhe më bëj një nga trashëgimtarët e xhenetit të begat. Fale baban tim, sepse ai është njëri nga të humburit, dhe mos më turpëro në ditën kur do të ringjallen njerëzit, në ditën kur askujt nuk do t'i bëj dobi as pasuria, as fëmijët, përveç atij që vjen me zemër të pastër tek Allahu. Atë ditë, xheneti do t'u afrohet besimtarve të devotshëm, ndërsa xhehenemi do t'u tregohet atyre që kishin humbur. Ata do të pyeten: ku janë idhujt që ju i adhuronit në vend të Allahut? A mund t'ju ndihmojnë ata, ose a mund t'a ndihmojnë veten? Kështu, ata do të hidhen në zjarr bashkë me mohuesit, si dhe të gjithë ushtarët e iblisit. Ndërsa ndodhen aty brenda, ata do të grinden ndërmjet tyre duke thënë: betohemi për Allahun, ne kemi qenë një mend në humbje të qartë kur ju kemi barazuar me Zotin e botëve. Ishin të ligjtë ata që na mashtruan. Tashmë ne nuk kemi asnjë ndërmjetësues tek Allahu e as ndonjë mik të ngushtë. Ah, sikur të ktheheshim përsëri në jetë e të bëheshim besimtar. Sigurisht që në këtë ka shenja treguese, por shumica e njerëzve nuk janë besimtar. E Zoti yt me të vërtet është i plot fuqishëm dhe mëshirë plot. Populli i Nuhut i quante gënjeshtar të dërguarit. Kujto kur vëllai i tyre Nuhu u tha: vall, a nuk i friksoheni ju Allahut? Në të vërtet, unë jam një i dërguar i besuar për ju, andaj friksojuni Allahut dhe bindmuni mua. Për këtë, unë nuk kërkoj nga ju kurfar shpërblimi. Mua do të më shpërblej vetëm Zoti i botëve. Andaj, friksojuni Allahut dhe bindmuni mua. Ata than: vall, a të të besojmë ne ty, ndërkohë që ty po të pasojnë më të ultit? A i tha: unë nuk di që kanë bërë ata. Llogaria e tyre është vetëm te Zoti im. A nuk kuptoni? Unë nuk do t'i dëboj besimtarët. Unë jam vetëm paralajmërues i qartë. Ata than: nëse nuk tërhiqesh nga këto, o Nuh, me siguri do të gurëzohesh. A i tha: o Zoti im, populli im më mohoi. Andaj, ti, gjyko mes meje dhe atyre, dhe më shpëto mua e besimtarët që janë me mua. Kështu, ne e shpëtuam atë dhe ata që ishin me të në barkën plot, kurse të tjerët që mbetën pas i fundosëm. Një mend, në këtë ka këshill, por shumica e njerëzve nuk janë besimtar. Në të vërtet, Zoti yt është i plot fuqishëm dhe mëshirë plot. Fisi Ad i quante gënjeshtar të dërguarit. Kujto kur vëllai i tyre Hudi u tha: vall, a nuk i friksoheni ju Allahut? Padyshim, unë jam i dërguar i besuar për ju. Andaj, friksojuni Allahut dhe bindmuni mua. Për këtë, unë nuk kërkoj nga ju kurfar shpërblimi. Mua do të më shpërblej vetëm Zoti i botëve. A mos vall, në çdo kodrin po ngrini përmendore për t'u tallur, dhe ngrini pallate sikur do të jetoni gjithmonë? Edhe kur përdorni forcën, e shfrytëzoni atë si tiran. Andaj, friksojuni Allahut dhe bindmuni mua. Friksojuni atij i cili ju ka dhuruar ato që i dini. Ju dhuroj juve bagëti dhe fëmijë, edhe kopshtije, edhe burime,
Unë, me të vërtet i trembem për ju dënimit të një dite të madhe. Ata thanë, për ne është një lloj. Na këshillove ose nuk na këshillove ti. Këto janë vetëm doket e popujve të lashtë, e ne nuk do të jemi të dënuar. Ata e quajtën gënjeshtar atë, andaj ne i shkatëruam ata. Një mend, në këtë ka këshill, por shumica njerëzve nuk janë besimtar. Në të vërtet, Zoti yt është i plot fuqishëm dhe mëshirë plot. Edhe fisi Themud i quante gënjeshtar të dërguarit. Kujto kur vëllai tyre Salihu u tha: "Vall, a nuk i friksoheni ju Allahut? Padyshim, unë jam një i dërguar, i besuar për ju. Andaj, friksojuni Allahut dhe bindmuni mua. Për këtë, unë nuk kërkoj nga ju kurfar shpërblimi. Mua do të më shpërblej vetëm Zoti i botëve." Vall, a mendoni ju se do të mbeteni këtu të sigurt, në kopshtije e pranë burimeve, në ara me të lashta dhe palma hurmash me fruta të shijshme? Ju i gdhendni shtëpit në male me mjeshtrit rall. Andaj, friksojuni Allahut dhe bindmuni mua, dhe mos dëgjoni urdhërat e atyre që e teprojnë në të keqe, e të cilët bëjnë ngatresa në tokë e nuk sjellin përmirësim. Ata thanë: "Ti je vetëm një imagjepsur. Ti je vetëm një vdekatar, ashtu si ne. Andaj, na sill një mrekulli, nëse ajo që thua është e vërtetë." Ai tha: "Ja, kjo është një deve. Ajo do të ketë radhën e saj për të pirë, ashtu si edhe ju, në ditë të caktuara. Mos i bëni kur farë të keqe e asaj, se do t'ju godas dënimi i një dite të madhe." Por ata e therën, e pastaj u erdhi keq. Dhe kështu ata i goditi dënimi. Një mend, në këtë ka këshill, por shumica e njerëzve nuk janë besimtar. Në të vërtet, Zoti yt është i plot fuqishëm dhe mëshirë plot. Populli i Lutit i quante gënjeshtar të dërguarit. Kujto kur vëllai tyre Luti u tha: "Vall, a nuk i friksoheni ju Allahut? Padyshim, unë jam i dërguar, i besuar për ju. Andaj, friksojuni Allahut dhe bindmuni mua. Për këtë, unë nuk kërkoj nga ju kurfar shpërblimi. Mua do të më shpërblej vetëm Zoti i botëve." Vall, ju nga e gjithë bota ju qaseni meshkujve, e lini më njan gra tuaja, të cilat Zoti juaj i ka krijuar bashkëshorte për ju. Një mend, ju jeni popull që kaloni çdo kufi të së keqes. Ata thanë: "Nëse nuk tërhiqesh nga këto, o Lut, me siguri do të jesh i dëbuar." Ai tha: "Unë kam vërtet nederi për atë që bëni ju. O Zoti im, më shpëto mua dhe familjen time nga ajo që bëjnë ata." Dhe ne e shpëtuam atë dhe familjen e tij. Të gjithë, përveç një plake, grua së Lutit, e cila mbeti me të tjerët. Pastaj, të tjerët i shkatëruam. Mbi ata lëshuam një breshëri gurësh. Eh, sa i keq që ishte ai shi për ata që janë paralajmëruar. Sigurisht, në këtë ka këshill, por shumica e tyre nuk janë besimtar. Në të vërtet, Zoti yt është i plot fuqishëm dhe mëshirë plot. Edhe banorët e Ejketit i quajtën gënjeshtar të dërguarit. Kujto kur Shuajbi u tha atyre: "Vall, a nuk i friksoheni ju Allahut? Padyshim,
unë jam një i dërguar, i besuar për ju. Andaj, friksojuni Allahut dhe bindëmoni mua. Për këtë, unë nuk kërkoj nga ju kurfar shpërblimi. Mua do të më shpërblej vetëm Zoti i botëve. Bëjeni drejt matjen dhe mos u bëni nga ata që hanë në matje. Peshoni drejtësisht me peshore të sakt. Mos u apaksoni njerëzve gjërat e tyre. Mos bëni nga tresa në tokë. Dhe friksojuni atij që ju ka krijuar ju dhe brezat e mëparshëm. Ata than: ti je vetëm një imagjepsur. Ti je vetëm një vdekatar, si ne. Në të vërtet, ne mendojmë se ti je gënjeshtar. Andaj, lëshon mbi ne një copë nga qielli, nëse thua të vërtetën. Ai tha: Zoti im, e di më së miri atë që punoni ju. Ata vazhduan të mos e besojnë, prandaj i goditi dënimi ditës së errësirës. Një mend, ky ishte dënimi i një dite të madhe. Sigurisht, në këtë ka këshill, por shumica e tyre nuk janë besimtar. Në të vërtet, Zoti yt është i plot fuqishëm dhe mëshirë plot. Nuk ka dyshim se ky Kur'an është shpallja e Zotit të botëve. Atë e zbriti shpirti i besueshëm Xhebraili. Në zemrën tënde, o Muhammed, që të jesh nga ata që paralajmërojnë, e zbriti në gjuhën e qartë arabe. Vërtet, ai është përmendur në shkrimet e të parëve. Vallë, a nuk është provë për ata, Mekasit, që atë Muhammedin e kanë njohur dietarët e bijve të Izraelit? Por, edhe si kur t'ja shpallnim Kur'anin ndonjë jo arabi e ai t'ua lexonte atyre, ata përsëri nuk do të kishin besuar. Ja kështu, ne ua kemi shtën mohimin në zemër keqbërësve. Ata nuk do t'a besojnë atë, derisa të shohin dënimin e dhëmshëm. Por ai do t'u vijë atyre pa pritmas, e ata nuk do t'a ndjejnë fare. Atëherë, ata do thonë: a do të na jepet afat? A mos vallë ata duan ta shpejtojnë dënimin ton? Mendo, nëse ne i lëm që të kënaqen disa vjet e pastaj ti godas ai dënim që u është premtuar, çfarë vlere do të kishte ajo me të cilën janë kënaqur? Asnjëherë ne nuk kemi shkatëruar ndonjë vend banim pa i quar më parë para lajmërues si këshill për ata. Ne nuk jemi asnjëherë të padrejt. Atë Kur'an nuk e kanë zbritur djajt. Jo vetëm që kjo s'u takon atyre, por as nuk kanë fuqi të bëjnë një si ai. Në të vërtet, ata më njanohen nga të dëgjuarit e shpalljes. Prandaj, mos adhuro tjetër Zot përveç Allahut, që të mos bëhesh nga ata që do të dënohen. Paralajmëroje farefisin tënd më të afërm dhe bëhu i but me besimtarët që të pasojnë ty. E nëse nuk të dëgjojnë, thua ju: unë nuk jam përgjegjës për ato që bëni ju. Dhe mbështetu në të plot fuqishmin, mëshirë plotin, i cili e sheh qëndrimin tënd në këmbë gjatë namazit dhe lëvizjet e tua midis atyre që përulen në sejdë. Vërtet, ai i dëgjon të gjitha dhe i di të gjitha. A doni t'ju tregoj se kujt i vijnë djajt? Ata i vijnë çdo gënjeshtari gjynahqar. Ata përgjojnë, por shumica tyre janë gënjeshtar. Poetët ndiqen nga njerëzit e humbur. Vallë,
A nuk e sheh ti që ata bredhin në çdo lugin të fjalës së kot, duke folur atë që kurrë se bëjnë, përveç atyre poetëve që besojnë, bëjnë vepra të mira e përmendin shumë Allahun dhe mbrohen vetëm pasi u është bërë pa drejtësi. Sigurisht, të pa drejtët do të shohin se në çfarë mundimi do të kthehen pas vdekjes.